Ne duhet jemi të mesëm dhe mesatarë. E adhurojmë Zotin me dashuri, i friksohemi Zotit për gjunahet tona dhe shpresojmë tek Allahu mëshirën e tij. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, ne vazhdimisht duhet kujtojmë vetët tona, pa e që është më rëndësishme, duhet kujtojmë njerëzit të cilët ne i ftojmë në këtë fe dhe në këtë besim me Zotin tonë se kush është. Sepse, ndoshta me dëshirën e mirë dhe me qëllimin e mirë, ndonjëri prej nesh kur i flet dikujt për Islamin, i flet për dënimin, i flet për xhehenemin, i flet për kiametin, e i flet për haramet dhe harron që ti flas dikujt për Zotin që është shumë i mëshirshëm, që është i gjithëmëshirshëm, që është i dashur, që është i dhimbshur. Për këtë arsye Zoti i Madh kur e nisi surën Al-Fatiha, ishte shumë e qartë se një besimtar i cili do të lexonte thënien e Zotit, falënderime dhe lëvdata i takojnë Allahut, Zotit të botrave, njëri shtanget. Kush jam unë? Më njëherë mas kësaj, Allahu Xhellal Xhelalu i qetëson zemrat e robëve të tij duke ju thënë Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Me të vërtetë ky është Zot madhështor, i plotfuqishëm, i gjithfuqishëm, absolut. Në dorën e tij është gjithçka. Dhe nën hyçmin dhe mbikëqyrjen e tij është gjithçka. Mirë po ky Zot është i gjithëmëshirshëm. Ky Zot është mëshirues. Ky Zot është i mëshirshëm me robët e tij. Me robët e tij mirënjohës ndaj Zotit Xhellal Xhelalu. Me robët e tij që e njohën atë si Zot dhe Islamin si fe dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si dërguar të Allahut Xhellal Xhelalu. Po vëllezër, ne duhet i njohim njerëzit me Zotin që ndoshta nuk e njohin. Ne ndoshta duhet kujtojmë vetët tona me Zotin cilin ne kemi të bëjmë. Vllai im, motra ime, ke të bësh me një Zot që është shumë i mëshirshëm. Është i gjithëmëshirshëm. Është i dashur me robët e tij. E dhimbsen atij robët besimtarët, i dhimbsen Zotit Xhellal Xhelalu. Një Zot i cili ka premtuar në Kur'an duke thënë Inna Allah la jaghfiru e yushrike bih wa jaghfiru ma dune dhalike li men jesha. Zotin nuk fali dhujtarin. E përveç kësaj, Zotin mund të i falë të gjitha gjunahat. Kemi të bëjmë një Zot i cili drejtohet robëve të ti në Kur'an. Kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim. Thuaj o Muhammed njerëzve, o robët e Zotit që keni bërë mëkate dhe gjunahe derisa keni arritur në atë fazë që keni humbshpresë e që keni humbshpresat prej Zotit, Allahu i falë të gjitha gjunahet. Allahu është shumë falës dhe shumë i mëshirshëm. E Zotit Xhellal Xhelalu i drejtohet besimtarve në Kur'an duke ju thënë Wa anna rahmeti wasi'at kulle shej. Mëshira ime ka përfshirë gjithçka. Wa idha ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahma. O Muhammed i thot, nëse do të vinë besimtarët tek ti, thuaju paqja, mëshira dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Allahu ja ka bërë obligim mëshirën vetes së tij. Ky është Zoti që ne duhet i njohim njerëzit me këtë Zot. Jo vetëm ai Zoti që ditë ndëshkoi dhe ditë ndaloi dhe ditë hakmerret, po është i ktill. Ama është i mëshirshëm, i gjithëmëshirshëm, mëshirëplot, mëshirëbërës. Ky është Zoti
me cilin ne muslimanët kemi të bëjmë dhe duhet të tregojmë njerëzve se me këtë Zot kanë të bëjmë.